10 restorantet më të mira në Shqipëri. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Revista prestigjioze italiane Gambero Rosso I ka kushtuar një shkrim turizmit kulinar në Shqipëri, duke e quajtur vendin e Shqiponjave si objektivi I vitit 2023. Për krah thesareve natyrore, në shkrim thuhet se Shqipëria ka së fundmi një rritje të madhe oferte gastronomike. Objektivi I vitit 2023? Është Shqipëria. Vendi Ballkanik është destinacioni ideal për të kaluar pushimet tuaja verore dhe të tjera, është afër Italisë dhe ka plot surpriza. Është gjithashtu destinacioni ideal për një udhëtim gastronomik. Nga veriu në jug ka shumë restorante, shtëpi fermash dhe taverna ku mund të shijoni pjata tipike, shije të shishme dhe reinterpretime në një çelës bashkëkohor. Ja cilat janë 10 adresat që nuk duhen humbur nëse shkoni në tokën e Shqiponjave, sugjeron Gambero Rosso duke renditur si pas tyre 10 restorantet më të mira. Padam, tiranëshefi I kuzhinës Fundim Gjepali, gjithashtu kreu I Antico Arco në Rom, ka krijuar një menu të shishme dhe të rafinuar me pjata që duken si vepra të vogla arti. Ndër të gjitha, provoni vezën me tartuf, salcën e kosit dhe brokoli dhe akulloren e bërë në shtëpi me biskot të shtypur. Mulligjiu, tiranëshefi I kuzhinës Bledar Kola, me eksperiencë në restoranetin e famshëm Noma në Kopenhagen, përgatit gatime tradicionale të gastronomisë shqiptare të gërshetuara në një çelës bashkëkohor. Provoni petka, një makarona tipike shqiptare e bërë në shtëpi, dhe qumeshtor, një ëmbëlsirë tradicionale me bazë qumështi. Gzone, tiranën zemër të tiranës, shefi I ri I kuzhinës Bleri Dervishi, një nga emrat kryesor të brezit të ri, me një kurrikul të pasur me eksperienca italiane dhe ndërkombëtare, përgatit gatime me përbërës dhe shije vendase. Nga tartari I viçit dhe patëllxhanit, të sallatat e ditës dhe ëmbëlsirat, gjithçka përgatitet me mjeshtri. Ferma Fustanella, tiranën fshatin Petrel, një grusht kilometra larg qendrës së tiranës. Ky restoran nga ferma në Tryes është një perle vogël e rrethuar nga natyra ku shkon për të ngrënë produkte dhe pjata tipike të gastronomisë vendase dhe të komuniteteve shqiptare që jetojnë jashtë kufive kombëtare. Mrizi I zanave, fish, lezh, ky tempull I gastronomisë shqiptare, I lindur nga një ide e vëllezërve Prenga, është një ndalesë thelbësore gjatë një udhëtimi në Shqipëri. Në tavolinat e mrizit të zanave mund të hani djath, byrek të shishëm, mish të pjekur, makarona tipike, qebab mishi dhe ëmbëlsira të shishme. Të shoqëruar me verat e tyre, të cilat këtë vit fituan 3 medalje në konkursin Decanter. Tradita e Beratit, Berati qyteti I trashëgimisë së UNESCO-s, Berati, një nga destinacionet më të vizituara në Shqipëri, njihet për shtëpitë e tij tradicionale, shumë prej të cilave janë shndërruar në bujtina dhe restorante. Si tradita e Beratit, ku hani byrek të shishëm të mbushur me spinaq, mish ose djath, sallata kopshti, ullin, speca, duke admiruar pamjen. Alpeta Agroturizëm Verari, Roshnik pak këmë larg Beratit, Agroturizëm Alpeta është një agroturizëm ku shërbejen përime nga kopshti, byrek të shishëm të mbushur me spinaq, rikota të kripura, presh. Mish dhje që jeton dhe rritet në shpatet e malit të mor, jufka tava makarona të bëra me dorë dhe sipër me pulë fshati. Verat dhe likeret janë ndër më të mirat në Shqipëri. Vila Permet, përmet kjo vilë simpatike e fundit të shekullit të 19-të, e rinovuar deri në detaj, është vendi I përsosur për të shijuar më të mirat e gastronomisë së Permetit. Restoranti gustator në katin e paru ofron miqve kuzhinë autentike, sezonale që respekton traditat, ku perimet e kopshtit, mishin nga kafshët e rritura në zonë, salami I bërë vetë dhe gliko, një përbërje me bazë frutash e mbrojtur nga slow food. Shkëlqen. Taverna Vasili, Korçësh, mbretëria e mish ngrënësve. Mishi I gatuar në konjak dhe gulash është I shishëm, por menuja përfshin edhe mish të pjekur në skar, salsiçe dhe qofte tradicionale. Mezet me speca të kuq dhe rikota të kripura dhe ëmbëlsirat e bëra vet janë gjithashtu të shkëlqyera. Restoran Bujar, Vlorën menun e bujarit bie në sy patsheri me midhje, kalamar dhe domate qershi, catalana me kapjen e ditës dhe oktapot I pjekur në skar. Mund të shijohen pothuajse natyrale, gjithçka gatuhet thjesht në pjata të nxehta dhe shërbehet me vaj ulliri, një shtrydhje limoni, krib. Në shisa do të ndjeni shijen e mesdhëllë.